Mi mbrëmë, ritakomi së bashku në Konak në televizionin Sot Shtat. Jemi në sezonin e ri të emisionit të përjavshëm këtu në kanalin televiziv Sot Shtat dhe emisioni pari të edicionit e ri fillon me opozitën sigurisht. Sepse, shtatori duket sikur është krejt ndryshe në gjithë shtatorët e tjerë të viteve të fundit, ndofta edhe për meritë të opozitës, që është shumë agresive në politikën e saj ndaj majorancës. Ne në Konaku në sotim jemi me kryetarin e Partisë Demokratike të Rrethit të Korçës, zotin Andrea Mano, për të diskutuar sigurisht për këtë klimë politike të këtij shtatori të vitit 2018. Zoti Mano, faleminderit që jeni në Konak në këtë emision të parë të edicionit të ri në televizionin sot. Ju falenderoj ju që niset këtë sezon të ri me opozitën. Besoj se do t'ju shkojmë mbarë meqense niset me opozitën. Për këtë arsye. Edhe për këtë arsye, pse jo. Shtatori i vitit. Emisioni juaj është një emision mjaft i ndjekur, është një emision interesant, është një emision i vërtetë, është real, është nga ato emisione të cilat i mungojnë sot mediave shqiptare, sepse fatkeqësisht mediat sapo vinë dhe gjithmonë janë shumë po kapen, por unë ju siguroj që shikueshmëria juaj do rritet akoma më shumë për sa kohë ju do të jeni real, kështu siç kemi qenë deri më sot, dhe do të vlerësoni realisht situatat politike në vend. Unë të falenderoj, ndaj më ndofta dhe për të arsye, për të mos qenë të kapur, në fakt televizioni jonë gjithmonë ka qenë i vërtet dhe larg kapjeve, të sigurojmë ndaj dhe për të arsye, kjo ishte një arsye më shumë, me mirë ta them që unë e kam filluar edicionin e ri me opozitën, por shumë e tepër ndofta për këtë shtator të vitit 2018. Si ju duket për shtator? Si muaj më duket muaj normal, si aksioni opozitës, më duket një aksioni cili duhet kishte filluar kohë më parë, një aksion i cili duhet i përgjigjet në fund të fundit kërkesave të vendit, pritshmërive të popullit, pritshmërive të njerëzve të cilët tashmë e kanë kuptuar që fasada e rilindjes ka mbaruar, propaganda e rilindjes po shteron gjithmonë më shumë dhe më kërkojnë hapa konkret. Pra tashmë nuk mund të kemi më thjesht një opozitë e cila shkon në parlament, bën denoncimet e veta në parlament dhe pas një javë përsëri në parlament. Për mendimin tim do të kemi një opozitë më agresive. Pasi ky kryeminist i cili e shkatroi vendin ekonomikisht, e shkatroi vendin në arenën ndërkombëtare, ka shkatruar gjithçka të mirë që ka gjetur deri para 5 viteve, ka guximin sot, pasi ka futur dhe kriminalët, pasi ka marrë dhe zgjedhjet me lekë të drogës, lekë të krimit, ka guximin sot të vazhdojë të bëjë propagandë dhe të vazhdojë të thotë sikur këtu nuk ka ndodhur asgjë, sikur këtu po bëhet rritja më e madhe ekonomike, sikur këtu populli është në lumturinë vetë të mirë. Dhe i dashur tonin më kujtojnë vitet e fundit të rënjes të komunizmit, më kujtojnë vitet 89-90, ku gjithçka propaganda ishte në maksimum, ku dukej sikur vendi ishte në momentet e veta më të mira dhe ju e dini se ç'ndodhi në fund të viteve 90 dhe se si u rrëzua ky sistem. Sot ka ardhur koha që ky sistem të rrëzohet përsëri siç është rrëzuar në vitin 90. Ç'do të thotë? Ç'do të thotë kjo qeveri me çdo mënyrë, me çdo mënyrë, sot populli ka legitimitetin dhe çdo veprim që do të bëjë është i ligjshëm. Përpara një qeverie që i ka marrë gjithçka, që i ka mashtruar për çdo gjë, që i ka rrënuar ekonomikisht, që i ka detyruar të ikë si asnjëherë tjetër, e di çfarë mori përshtypje tonin. Po këtë vit që kaloi, 387.000 veta aplikuan për lotarinë amerikane. Po kjo ka qenë vazhdimi. 387.000 veta në një popull që është 2 milionë gjysmë banor, të aplikojnë 387.000 pavarësisht se sa ju del për të shkuar në Amerikë. Pavarësisht se sa ju del për të shkuar në Amerikë. Qëllimi i njerëzve për të larguar, për të ikur dhe këtu nuk po ve, nuk po vendos njerëz të cilët ikin në Gjermani, ikin në Europë, ikin në Kanada, ky vend po zbrazet dhe kjo është një politikë e Edi Ramës, kjo është një politikë e këtij kryeministri për ta zbrazur këtë vend, për të larguar njerëzit më të mirë të këtij vendi, për të qeverisur përsëri me krimin, me dhunën, me drogën, me parat e pista, me oligarkët, me tendrat abuziv dhe kështu nuk mund të vazhdohet. Kështu opozita nuk mund të jetë opozitë në parlament. Kështu opozita nuk mund të jetë një opozitë e cila thjesht denoncon, por në këto momente opozita duhet të jetë një opozitë e cila duhet marrë veprime konkrete, të cilat duhet të rrëzojnë një orë më parë këtë qeveri me çdo kosto, me çdo kusht. Zoti Mano, si mund të rrëzohet një qeveri e cila është votuar në vitin 2018, pra populli ka dhënë verdiktin e vet dhe është rivotuar në vitin 2017, cilat janë rrugët për të rrëzuar një qeveri të ligjshme, të votuar nga ky popull? Ndoshta do një thoni në vitin 2013, se po, 2018... Po, 2013 dhe 2017, thash. Në vitin 2013 janë bërë zgjedhjet, po, ne kemi që në pushtet, i kemi organizuar ne si Parti Demokratike. Po, dhe i kemi pranuar. Dhe kemi pranuar plotësisht po, rezultatin e zgjedhjeve. Pavarësisht problematikave që ka pasur në atë kohë, por sigurisht kur ti je në pushtet, kur ti organizon zgjedhjet, nuk mund të jesh ti ai që të thuash që ka pas probleme, sepse në fund fundit
përgjegjësia ka qenë jonë. Atëherë e heqën 2013, pra, në 2013, në 2013 pas një qeverisje, pas një qeverisje, atë nuk e dim ka populli ka votuar apo jo. Këtë se di askush, këtë se di askush dhe mund ta shpjegoj pak më vonë. Po, këtë se di askush dhe mund ta shpjegoj pak më vonë sepse nuk jo, më thuaj të paktën se 2013 populli e shprehur me votë dhe Partia Socialiste ka mbetur në pushtet. Madje me 74 mandate. Patjetër që do të them, janë 74 mandate false, janë 74 mandate me lekë të drogës. Janë 74 mandate të marrë me lekë të krimit, janë 74 mandate të marrë nga parcelat e mbjella që nga Veriu deri në Jug me drogë, janë 74 mandate të marrë nga oligarkët, nga lekë të oligarkët, nga blerit e votat dhe nga gjithçka. E dashur Tonin, ajo që unë dua të them është që në 2013 ne pranuam gjithçka që ndodhi. Dolëm në opozitë, është normale që një qeveri pas 8 viteve të kalojë në opozitë. Por ne prisnim që në këtë mandat, pra mandatin e parë, të ishim vendosur disa piketa për të pasur demokracinë ose për të organizuar zgjedhje si kundër i organizuam ne në 2017. Dhe mjafton që të përmendim raportet e ndërkombëtarëve për këto zgjedhje. Është shumë e thjeshtë të marrim raportin e vitit 2013 për zgjedhjet dhe të marrim dhe raportin e vitit 2017. Zgjedhje realisht në thelb të panjohura dhe nga Komiteti Evropian. Në ç'kuptim? Nëse ti thua që 20% deri në 30% e votuesve kanë shitur votën e tyre dhe kjo është e shkruar në anglisht e zeza mbi të bardhë. Okay. Pra kanë shitur votën e tyre, do të thotë që 30% e atyre votuesve që ata kanë shitur votën e Partisë Demokratike, 30% për socialiste, 30% për integrim. 30% e atyre votuesve. Ai nuk e specifikon kë material, sigurisht që specifikon, sepse nuk thotë që e kanë shitur votën për Partinë Socialiste. Mund ta kishin shitur edhe për KD-n edhe për PSI-n. Po, unë do t'ju garantoj që kryetari Basha në zgjedhjet e kaluara nuk e kemi bërë tjetër këtë bisedë, por po ja them dhe në mënyrë konfidenciale. Po. Kryetari i partive ka dhënë një porosi. E cila është? Sido që të shkojë rezultati i zgjedhjeve. Në 2017? Në 2017. Po. Ne po hyjmë për të bërë zgjedhje të shkëlqyera, të ndershme dhe nuk do të lejohet nga askush në Partinë Demokratike të cënoj legitimitetin e zgjedhjeve. Kjo ka qenë porosia që na është dhënë 4 javë para se ne të hyjmë në zgjedhje, po, sepse pasi si morët gjysmën e kabinetit Rama. Siç e di, ne hyjmë në zgjedhje. Për të garantuar zgjedhje lira. Ne hyjmë në zgjedhje pas një kohe të vështirë. Qartë, në çadra, në 4 javë, në 4 javë porosia vetëm që do ta merrë njerëzve që të denoncojnë, të tregojnë me raste, me fakte, njerëzit të cilët do të shkojnë të blejnë votën në zgjedhjet vit 2017. A kishte fakte? Dhe ne i kemi këto raste. Po pse telefoni ja ta shpjegoj. Telefoni im nuk pushonte ditën e zgjedhjeve dhe javën e fundit denoncimesh rastesh qytetarësh të cilët tregonin sasitë e lekëve që u vinin dhe nëse do ta dishti. Nga cila forcë politike? Vetëm nga Partia Socialiste. Denoncimet që kam marrë. Dhe nëse do ta dishti, vetëm përreth në rajonin përreth, Shifra në fshatat përreth ka shkuar 400.000 lekë të vjetra dhe 500.000 lekë të vjetra në një familje. Në raste të tilla i dashur Toni, sigurisht që unë ftoja qytetarët të vinin bashkë, bënim dhe konferenca të pushtypë dhe denoncionin. Po pse se por frika e pusht, sepse nuk pranonin qytetarët ta bënin këtë gjë. Nuk pranonin të jepnin emrin mbi emrin dhe sigurisht një opozit duhet të ketë faktin konkret dhe qytetarin konkret. Atëherë pse denoncioni... keni këtë fakte, këtë provë? Pse denoncioni kështu pa provë dhe ja, pa fakte edhe një herë? Ne provat i kemi, faktet i kemi, komisioni që është ngritur dhe që kemi kërkuar të ngritë për zgjedhjet, i ka të gjitha provat e faktet, çështja është që nga qeveria gjetëm deri të mbyllur dhe nuk është bërë asnjë hap për denoncimin me prova dhe me fakte, jo thjesht nga opozita, se opozita fjalën ka. Sigurisht. Por duhen organet e shtetit dhe unë di që ky shtet, policia e këtij shteti, shërbimi informativ i këtij shteti, unë di që janë pavarur. Di që normalisht duhet të jenë politik. Por sigurisht që po them me gjithë denoncimet që janë bërë me emra me mbiemra, ti këtu ke denoncime deputetëve, pse shkon larg? Ti ke një deputet që i zien 500 ca euro, ti ke një deputet tjetër që shkon dhe ka biseduar me kriminalin. Me kriminalin. Ne shkallëm. Flasim në përgjithësi, ju po flisni, ju më duhet të pyetni për politikën përgjithësi, pastaj që më thatë edhe në Korçë. Më fal. Meqense më thatë që me telefonin tim ka pasur shumë të provat e mia ishin për qarkun e Korçës. Meqense më lejon. Unë po them, unë provat e mia ishin për qarkun e Korçës. Unë tani po flas për politikën përgjithësi, pra kur ti ke deputet të provuar. Vllai ministrit të brendshëm ti e ke trafikant droge. Ish ministri i brendshëm ka organizuar gjithë trafikun e drogës për 4 vjet. Pra kur ti, jo më thua fakt. Po pra, kur ke këto fakte dhe prokuroria dhe drejtësia nuk vepron, si prej tani ti që qytetari, se këtë po bëj unë të bëj lidhje, këtë po mundohet të bëj lidhje me ju, qytetari thjesht, një fshati ngjitur me Korçën, të marrë guximin të vi këtu dhe të bëj denoncimin. Kur ti ke këto fakte dhe askush nuk lëviz. Pra, situata që është krijuar e atyre zgjedhjeve, situata e krijuar ishte e tillë që askush,
askush nuk mund të bënte asgjë sepse shteti, policia, gjithçka që kishte bënte me makinën shtetërore ishte sulur për të marrë zgjedhjet me çdo kusht dhe për të marrë tepsinë të vetëm me çdo kusht. Kur them me çdo kusht, flas me çdo mënyrë. A dini ju që në një fshat të Korçës nuk shkonin, nuk guxonin dot demokratët shkonin të votonin dhe kanë votuar 30% e njerëzve dhe ka dalë rezultati aty ku dilte 70% me 30% të Partinë Demokratike ka dalë 20% me 80. Nuk ka rëndësi, nuk po të përmend këtu, un po them fakte. Po për më fakt, dërsnikur nëse ta dish ti. Është ushtuar dhunë nga kriminal, nga njerëz të cilët qëndronin jashtë qendrave votimit, nga njerëz të cilët shkonin dhe i merrin me zor. Dhe këta njerëz janë me emra dhe me mbiemra, me zor në sy të policisë. Kemi kërkuar mbështetjen e policisë në atë zonë, nuk është bërë asgjë. Mendoni se këto janë zgjedhje, mendoni se ju prisni që unë t'ju them që kjo opozitë është opozitë legjitime dhe kjo qeveri është qeveri legjitime? Jo, më nuk është kështu. Zgjedhjet e vitit 2017 nuk janë legjitime. Qeveria e dalë nga viti 2017 nuk është legjitime. Parlamenti i dalë nga viti 2017 nuk është legjitim. Është parlament i dalë, në qofë se ta thash dhe njerë, 30% e këtyre numrave që thash, dhe 30% e 120-ës, mund të bësh një llogari shumë të thjeshtë, është diku në 45 deputet. Pra në qofë se ty 45 deputet, pra populli është blerë dhe ka ndryshuar verdikën e ti për 45 deputet, por qa qeveri flasim në sot? Për qa zgjedhje flasim sot? Zodin. Dhe për qfar parlament i flasim sot që ju kërkoni që opozita të vazhdoj të rinë në parlament si që ka bërë dherë më sot? Për mua, e vetëmja rrugë, është përballja e ashpër me këtë qeveri për ta rëzuar këtë qeveri tonë. Do dalim, zotë Imano, por për para se dalim të kjo qëfar ne do të diskutojmë për politike në madhe, po më pëlqen të metim të gjithët e vitit 2017 dhe të politika vogël, nëse më të shprej e këshim kështu për jug lindjen e vendit. Ministria e brëndshme ishte në dorë të Partisë Demokratike, pa thënë dhe ministrit e tjerë, pas marveshë, të lutëm. Të lutëm. Ministri ju jeni gazetar serioz. Ju jeni gazetar serioz. Vetëm një. Jo, pra, pse jeni sot gabim? Ministria e brendshme, ministria e brendshme, e tërheq ministrin, se këtu ka spekulim. Ministria e brendshme ishte gjitha në dorën e Partisë Socialiste. Ministri ishte i Partisë Demokratike. Ministri dhe ministra të tjerë të dalë pas marrëveshjes Rama Basha. Ministri pra titularët kishin për qëllim të denonconin çdo rast që konstatoheshe në të gjithë vendin. Tani unë po them, në këtë proces unë nuk mund të them dhe pra nuk mund as pohoj dhe as pranoj, ka pasur apo s'ka pasur të blerë. Gjatë fushatës ju si gazetar, ju bëj një pyetje zotonin, meqense ndoshta e pyetit, ju si gazetar keni dëgjuar që milioni pra këtë dëshat apo jo? Këtë dëshat. Jo, keni dëgjuar pastaj sigurisht fakt s'keni. Ose më sa keni dëgjuar që në rajonin e Korçës është mbjellë hashash para 2 vite apo s'keni dëgjuar? Edhe një. Në koshincën tuaj është kjo pyetje, pastaj është tjetër gjë për milioni që unë të përgjigjem. Me radhë ajo çfarë më intereson mua sepse në fund fundit pyetjet e bëjmë unë, përgjigjet i keni ju. E para, unë di se gjatë fushatës elektorale i kundër pyetje për të marrë përgjigje për të nxjerrë qëllimin, kjo është gjë. Në mënyrë më kategorike gjatë procesit zgjedhor të vitit 2017, unë kam dëgjuar në deklarata për shtyp apo në takime me popullin ku Partia Socialiste akuzonte fort segmentet caktuara përfshi dhe devotin për blerje apo shitje të votave. Në mënyrën më kategorike, Partinë Demokratike e kam dëgjuar në takime me popullin apo në deklarata për shtyp që kanë bërë të njëjtat akuza kam dëgjuar edhe nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Në fakt mua më pëlqen të kthehem tek organi i akuzës, pra prokuroria e Korçës, nëse policinë kam parë pak pasive në anën e prokurisë ka patur të shoqëruar dhe të arrestuar, të cilët kanë arritur të çojnë dosjet e tyre në pas ka pasur blerje vote. Edhe një herë kanë qenë deri këshilltarë të Lëvizjes Socialiste pra paske pasur blerje vote po them. Pra unë po them, unë nuk duhet bëj avokatin, por unë po them, a mund ta specifikoni kush janë dhe çka i forcë politike i përkasin? Kjo është pyetja ime që kam për ju zonë. Pra unë dash përgjigjem duke. Pra ti e thon në përgjigje. Unë thash konkretisht. Ka pas akuza nga ana juaj, nga ana e LSI-s, nga ana e PS-s për shitje dhe blerje të votave. Por unë po them, akuza ka pasur të shoqëruar dhe ka arritur të çojë në gjykatë persona të cilët akuzohen se kanë qenë në Lëvizje Socialiste për Integrim. Atëherë kush i ka blerë dhe i ka shitë këto vota? Cila forcë politike? Pikë së pari. Dhe sa për Ashashin? Pikë së pari të kthehemi tek pyetja juaj. Po pra. Pra, thatë që Ministria e Brendshme ka pas Partia Demokratike është spekulim. Titullari e kësaj. Është gënjeshtër Edi Ramës. Është gënjeshtër Edi Ramës. Këto fjalë i thotë Edi Raman me marrëveshjen që bëri tha ju dhash ministri. Tani ju jeni gazetar i vjetër. Si mund t'i japësh ministri kur ti jep ministrin?
Dhe varcit e tij, drejtorët e policive, shefat e komisariatëve dhe gjithçka tjetër që kam poshtë. Gjithçka, ta them edhe ashtu jam se pranoj. Ja kam thënë jetë, them edhe sot pranoj. Dhe bëri shumë mirë që pranoj. Edhe unë kam qenë pro këtij vendimi. Pranoj sepse vendi do të shkonte në përplasje të ashpë. Do të bësh ajo që ishte parashikuar të bësh në Kavaj. Vendi po them edhe një herë, nuk do të kishte zgjedhje. Për të shmangur, nuk do të kishte zgjedhje dhe do të shkojë në një përplasje të ashpër. Dhe për të shmangur këtë gjë, kryetari i Partisë Demokratike ka thënë që ne nuk na duhet pushteti para qendrueshmërisë të vendit të Shqipërisë. Okay. Para gjithçkaje që në ato momente ishte gatuar nga Edi Rama me ndihmën dhe të ndërkombëtarëve për të pasur një parzgjedhje që mund të çonin në problematika jo vetëm në Shqipëri, por dhe në rajon. Dhe për këtë arsye Lulzim Basha dhe po them e kam përkrahur sepse shko Partia Demokratike, pavarësisht se si qëllim është parti politike dhe qëllim ka të marrë pushtetin, por në fund fundit interesat e Shqipërisë, sovraniteti dhe qëndrueshmëria e këtij vendi prevalon mbi marrjen e pushtetit nga Partia Demokratike. Dhe ne në ato momente, se ti kupton shumë mirë si mund të futet një kryetar partie 4 javë në zgjedhje. Kur ke një makinë, një propagandë, një vjeçare, një makinë që punonte kudo me të gjitha mënyrat, kur ke njerëz të inkriminuar, kur ke kriminal që vinin të merrin votën me zor. Pse ju si mendoni ju gazetar, ne nuk i dinim si Parti Demokratike çfarë bëi, ne nuk e pam çfarë ndodhi në Dibër i dashur tonin. Nuk e pam çfarë ndodhi në Dibër që kriminalët shkonin në fshat dhe thonin me emër dhe me mbiemër, këta persona nuk do të shkojnë të votojnë, sepse po të shkojnë votojnë, çupa, djali, dhëndri, gjithçka tjetër do të shkonin dhe do të kishin pasojë të tjera. Ne nuk i dinim këto fakte dhe ju e pasë çfarë ndodhi në Dibër. Dhe Dibra nuk e dini çka ka ndodhur në Dibër. Nuk e di, unë di që ka. Okej, okay, po ju them që në Dibër janë mbledhur gjithë kriminalët e mundshëm nga Shqipëria dhe është shkuar fshat në fshat, zonë në zonë. Janë identifikuar persona që kanë mbjellë arat me ashash, dhe ju është thënë këtyre personave nga policia, që në qoftë se zel ky rezultat, ju do të futeni në burg, dhe lekët e drogës do sekuestrohen dhe diçka tjetër. Dhe këta kriminalë të drogës, po ta them sot, kanë shkuar fshat më fshat me listën e njerëzve të Partisë Demokratike, shtëpi më shtëpi do kanë thënë që ju nuk do të dilni ditën e votimit, shkoni të votoni. Tani ju më thoni, një demokrat, një parti demokratike, një strukturë politike, si mund t'i mbrojë njerëzit e vet nga kriminalët? Të cilë shkonin me armë, me automatik dhe me kalash, në shtëpi dhe i thonin, nesër morti zotri, nuk do dalësh të votosh, se çupa jote, se djali jot rrezikohet. Dhe ju mendonin se këta njerëz të pambrojtur në Dibër, në fshatat e Dibrit do shkonin të votonin? Si ishte mundur ai rezultati 27% që doli votuesve? A nuk e bën përshtypje gazetarëve? Po pra, ne kemi denoncuar, por këtu s'ka, nuk ka ku ti denoncosh, nuk ka prokurori. Nuk ka prokurori, më nuk është Edi Rama, sot prokuror është Edi Rama. Sot prokuror është Edi Rama. Sot nuk e gjykat më. A e kuptonin çfarë situatë e vendit? Nuk ka vend në botë sot që nuk ka gjykat kushtetuese. Do ketë si shpejt. S'ke gjykat që po pastrohet. Sot doni tani ky pastrimi është propagandë Edi Ramës. Jo, un pranoj më mirë aska si monitorim, do ta shohim monitorimin. Po dalin fakte tani se çfarë bën me reformën drejtësi. Po dalin tani fakte. Jo më lart se dje ka tani raport departamenti i shtetit, jo raport, po një zotri i lartë departamenti i shtetit ka thënë hilet dhe gjithçka që është bërë mbi politikën që kanë ndjekur këtu të huaj për reformën drejtësi. Kontrollohet vetëm nga Sorosi, nëse do të thotë. Jo, nuk e di. Tani, po ta them. Ja, po ta them unë. Për sa kohë? Po ta them unë që kontrollohet vetëm nga Sorosi. Dhe çdo politik tjetër që po ndodh tani dhe po shikoni se ku po i del Sorosi. Qoftë me problem me Kosovën, qoftë me rishikim me kufive me radh, gjithçka po dirigjohet, gjithçka po dëgjohet nga një dorë. Dua të them që ne e pam se çfarë ndodhi në Dibër. Ne e dinim se çdo ndodhte në zgjedhje. Por përpara qëndrueshmërisë dhe stabilitetit të Shqipërisë dhe fitores Partisë Demokratike ne zgjodhëm këtë gjë. Për këtë arsye u futëm në zgjedhje. Për këtë arsye në ndërkombëtarët ne planuam të merrim 4 apo 5 ministra, po ministra dhe ne dinim shumë mirë që një ministër nuk ka ç'bën asgjë, nuk ka çfarë bëj fare nëse administrata poshtë nuk të dëgjon fare. Ti e di zotonin që ministri të brendshëm, ministri i drejtësisë nuk ju hapi telefonin nga drejtor policie, nga shefi komisariat dhe për çfarë ishte ai ministri? Ja ta them unë, ja po ta them unë, sepse nuk kemi pasur komunikime të tjera. Po ta, po s'mund denoncoj ministrin se m'hap telefonin, po ta them unë se ne jemi Partinë Demokratike, ne kemi raste atje. Sigurisht me burimet tona, njerëzit tan, pra nuk funksionoi kjo gjë. Kjo ishte një fasadë që Edi Rama e përdori për të vjedhur zgjedhjet. Sigurisht po them ne pranuam për hir të stabilitetit, por maskat rap. Dhe që nga shtatori i vitit kaluar unë mendoj që duhet të bërë ky shtator që po bëhet tani. Okej, dhe në qoftë se nuk është bërë,
Kur nuk është vonë që të bëhet. Pra, mendimi im është që kjo qeveri, ky parlament, ky kryeministër nuk mund të luftohet me mjete parlamentare, me thjesht deklarime, me thjesht denoncime. Do një mënyrë tjetër për të luftuar. Zoti Manu, rikthehemi pra edhe një herë tjetër dhe lëm këtë proces zgjedhor të vitit 2017 të zgjedhet në tipër dhe vim tek 2018-a e këtij viti. E hapim këtë tonim për të thënë që qeveria e sotme nuk është legjitime, se këtu lindi biseda. Pra, gjithçka që është sot, gjithçka që po bëhet sot, nuk është legjitime. Një qeveri dhe një pushtet që ka dalë nga zgjedhjet e vitit 2013 dhe 2017. Unë jam i detyruar. Pastaj, pjesa e opozitës është. Ne themi mendimin tonë, se besoj se opozita do ketë mendimin që përpara se të jem gazetar, jam popull dhe si till, unë e kam shprehur vullnetin tim me votë dhe jam i detyruar të respektoj atë forcë politike që është në pushtet për shkak të këtij. Kjo ishte për ju, ishte për ne. Jo, është për ne që themi që është. Ju, me sa po kuptoj, jeni për një opozitë të ashpër. Me përmendet edhe fundin e regjimit komunist dhe mënyrën se si është rrëzuar kër regjim. Hoqet paralele, po kështë parasyshte, ose e thë ndryshe, me të njëtët formë, me të njëtën dhunë, nëse mund të shprejmë këshu, kërkoni të rrëzoni edhe partin, qeveri në amë? Në qofse nuk ke një qeveri legjitime, në qofse nuk ke një kryeministër legjitim, në qofse ti dhunohesh her pasere, në qofse ti nuk dëgjohesh dhe nuk të lihet hapësirë për asgjë, sigurisht që ti si opozit duhet të zgjedhësh forma dhe mënyra të tjera. Pyetja juaj, unë sigurisht që hoqja paralele, sepse në fund fundit bite ishte bëkme me pra qeverisën e sot. Me qënëse ta vitin 90, unë kam qënë student atje, në atë kohë, kam qënë dhe pjesë e greva dhe protesta me radhë, kush në qeverisë atërë, blok në qeverisë atërë, blok në qeverisë sot, gjysmën e ministrave sot. I ke bi ish komunistësh, apo në nomenklaturë lartë. Nuk po e shpjegoj nga Partia Demokratike. Nuk po e, siç mund të ketë nga Partia Demokratike, që për mua duhet bërë një orë më parë. Pastrimi politikës duhet të nisë nga dekomunistizimi i edhe i Partisë Demokratike. Kudo, i njerëzve që janë në politikë. Po ju tërheq pushtetin shumë me mendimin. Në çonse bëni kaq mua do vit të mirë. Tani, atëri bie që ju zvinin pushtet sot. Ky është mendimi im. Ky është mendimi im. Gjithsesi, vjen mirë që keni. Partia ka organe të tjera që vendosin. Unë po them edhe një herë, nuk mundet më njerëz të lartë të nomenklaturës komuniste të jenë sot në pushtet, të jenë sot në qeveri, të jenë sot kudo. Ose të jenë kryet Partisë Demokratike. Në kryet Partisë Demokratike siguroj që s'jam. Mirë, qartë, por siguroj për këtë që pastaj që mund të jenë antar të Partisë Demokratike, sigurisht që komunistësh. Që mund të jenë antar, shiko, po çështja e komunistëve tash mos nga dhe, unë thashë nomenklaturës së lartë, se ka pasur komunistë ndeshëm, ka pasur njerëz të cilët vërtet besonin që nuk ishin pjesë e pushtetit, që nuk kanë futur njerëz në burg, që nuk kanë qenë ministra në atë kohë, që nuk kanë vrarë binën në Shkodër, që sot i kanë pushtet. Nuk po flas tani për një bi komunist i cili ishte thjesht babai komunist sepse besonte se mos e kishte në këtë dhënë. Unë mendoj që duhet të ndaj, duhet po pra vetin politik. Duhet të ndaj ca gjëra. Partia Demokratike duhet të ketë një ndarje të thellë, të pastër me këta njerëz, me bitë atyre njerëz, me bitë sigurim shteti. S'mund të kenë vend në Partinë Demokratike në qoftë se ka. Pra, kjo është ajo që themun, nuk e kisha fjalën për popullin e çesh për komunistët. Pasi unë ajo ishte gjithë. Pra, unë mendoj që në qoftë se ka në Partinë Demokratike njerëz të tillë, njerëz që kanë shërbyer pushtetet e dhëshëm në nivele të larta, njerëz që kanë qenë në sigurinë e shtetit, sigurisht që këta nuk duhet kenë vend më në Partinë Demokratike. Dhe në qoftë se ka, duhet të ikin për mendimin tim, duhet të ketë një katharsis që do të bërë me njëri. Okej, më vjen mirë. Shiko, Manu. Parlamenti hap së të mjallë legislacionin e ri. Majoranca është në parlament, opozita është në Shkodër, me pas shkon në Elbasan, me pas thot rrugëtimi i jetës parlamentare do bëhet në Vlorë. Çfarë është kjo jetë parlamentare, kështu Shkodër, Elbasan, Vlorë? Është ajo që unë thash, që s'mund të rinë më në të njëjtën sallë me kriminel, me një që janë provuar që janë kriminel, s'mund të rinë në njëjtën sallë me njerëz që janë provuar që uzihen makinat me mira euro me drogë, njerëz që kanë organizuar drogën, që kanë qenë në kokë, pra nuk po them njerëz që thjesht kanë marrë pjesë, kanë organizuar drogën. Si mund të ri në sallë, Partia Demokratike me Sajmi Tahirin, me Taulant Ballën, me gjithë kënd tjetër që apo si mundet, unë nuk e di. Me Gramoz Ruçin që s'do ndali, si mund të ri te sot e kësaj dite. Pra, pavarësisht tolerancës që kryetari jon ka treguar dhe grupi parlamentar ka treguar, unë besoj që sot populli kërkon që kjo opozitë të kryej akte konkrete. Dhe akti konkret është që është më mirë të shkosh të mbështetesh Shkodranët, të cilët sot, nga që më thonë disa miqtë e mi në telefon, dhe di jo më lartë dje, kam pasur dhe një kontakt,
Me i punojnë së policisë aty, punojnë si lartë, më ka thënë nuk ka që ndonjëherë në 27 vjetë Shkodra kështu. E besoni këtë gjë? Nuk ka që ndonjëherë. Sot në Shkodër mund të shkoj kushdo të vrasi këdo në mes të ditës. Është kjo situatë. Policët që kanë frikë, sepse kanë mbështetjen e politikës. Njerëz që kanë frikë, sepse kanë mbështetjen e politikës të grupe kriminale. Ku po shkojmë ne? Po shkojmë ta bëjmë Shkodrën Palermo. Ta bëjmë po Elbasani kemi bërë Kolumbi, se është koka dhe qendra e trafikimit të kokainës. Do të bëjmë tani Shkodrën Palermo, po Vlorën çfarë do bëjmë? Sicili. Pra situata e dashur tonin ka dalë jashtë kontrollit. Sot ne nuk kemi një vend i cili normalisht qeveriset normalisht, i cili kontrollohet normalisht nga qeverisja. Çdo gjë në krim në Ministrinë e Brendshme, krimi ka dalë jashtë kontrollit. Tani si mund të qoftë forma si mund duhur të shkosh në Shkodër, të shkosh në Elbasan, të shkosh në Vlorë, shkosh në Berat. Është forma dur apo jo këtë ta gjykojnë njerëzit dhe ato që do ndodhin më pas. Këtë ta shohim. Por si gjykoni ju? Të shkojnë të vriten njerëzit në Shkodër, të vriten njerëzit, çdo ditë kemi vrasje, kemi vetë vrasje, sepse dhe vetë vrasje është një lloj vrasje në fund fund, nga problemat, nga problematikat që po vinë, nga ana e sepse njerëzit që vetë vriten, problemet e tyre kanë, dhe kryesisht janë ekonomike. Pra kjo situatë mbytse e këtyre 4-5 viteve, po ja shikojmë tani hajrin se çfarë po bëhet. Tani ju si mendoni që kjo opozitë, kur shkojnë dhe vriten njerëz në Shkodër, duhet të rinë në Tiranë apo do të shkojnë në Shkodër? Ku shkojnë dhe shohin që njerëzit janë të friksuar nga bandat në Elbasan, duhet të rinë në Tiranë apo duhet të shkojnë në Elbasan? Kur shkojnë shohin që e njëjta situatë po precipiton dhe po vrasje të tilla po ndodhin edhe pas herë në Vlorë, duhet të rinë në parlament apo duhet të shkojnë në Vlorë? Unë them që opozita duhet ta lërë atë parlament derisa ai parlament mos ketë më asnjë lloj kuptimi, asnjë lloj peshe, asnjë lloj fuqie, të kërkojë të jetë pranë qytetarëve, të shkojë pranë qytetarëve, ka mundësi të shkojë në 6 bashki dhe në mos më shumë. Ka mundësi ta bëj këtë gjë, të kërkoj zgjedhjet parakoshme, të lira dhe të ndeshme, të kërkoj rëzimin e këtij kryeministri, zgjedhje që do të bëjnë pa Edi Ramën kryeministër, të kërkoj një aleancë me ndërkombëtarët për të monitoruar rrethësisht këto zgjedhje, të kërkoj një qeveri që ta çojë vendin në zgjedhje, po jo me kryeministrin Edi Ramën. Shkurt, jeni përgjigje mandatesh? Unë gjithmonë kam qenë kundër kësaj rruge deri në shtatorin e këtij viti, siç e thatë ju. Pra, unë kam besuar që djegja e mandateve do të jepte një armë më shumë Edi Ramës për të justifikuar pushtetin e vet, dhunën e vet dhe propagandën e vet ndërkombëtarit. Sot mendoj që është e vetmja mënyrë për të përballur ashpër dhe egërsisht me Edi Ramën. Djegja e mandateve kuptohet është një veprim ekstrem, nuk ka ndodhur ndonjëherë, por nuk kemi pasur dhe kur kryeministër si Edi Ramë. Kur? Gjithë kryeministrat që kanë kaluar, kanë mbështetur. Me mënyrën e tyre, me mundësitë e tyre, me problematikat e tyre, me problemet që ka pas dhe rendi, po kur nuk është gjendur një kryeministër që të fusi drogë në gjithë Shqipërinë, që të bëjë aleancë me krimin siç e ka bërë ky, që të vrite njerëzit në këtë formë, kështu siç po ndodhin tani, që të zihen deputetët e vet, apo dhe ministrat e vet, në lidhje me drogën, dhe këtu mos ketë asnjë reagim, a thua se s'do thazi, por shkon dhe ndan libra falas tek të vopektet, me xhaket Armani. Kur nuk ka ndodhur në Shqipëri kjo gjë, domethënë se s'ka ndodhur kur, duhen bërë akte që s'janë bërë asnjëherë. Një prej cilëve është ky akt për mua sot ka ardhur koha që të digjen mandatet dhe ai parlament të mos funksionoj më. Jeni për mosbindje civile? Po, sigurisht. Me format ne kemi kryer disa herë këtë gjë. Ju e mbani mend që Partia Demokratike ka bllokuar dhe rrugët në momentet veçanta, ka bërë dhe protesta. Protesta mosbindje civile është. Një lloj mosbindje civile, bllokimi i rrugëve është një lloj mosbindje civile. Unë kuptoj akoma në thellë, po. Është një lloj mosbindje civile, me sa duket ky kryeministër nga këto mënyra nuk do t'ia di, pra vazhdon dhe qeveris me krimin, me drogën, me kriminalitet njësoj siç ka qenë para se të bëshin këto protesta, të cilat kanë qenë shumë masive, në shifra jashtëzakonisht të mëdha për një vend si ky joni dhe me presionin që është këtu tek ne, sigurisht duhet ndërmarrë dhe forma të tjera të mosbindjes civile, të cilat me lejoni mos më them tani sepse do të jenë vendimarrje e kryesisë së Partisë Demokratike e kolegjit të kryetarëve të Partisë Demokratike bashkë me kryetarin Basha, por sigurisht që duhet të ketë mosbindje civile. Duhet të ketë nëse doni mendim tim gjithçka, pra gjithçka që do të shçojë në rrëzimin e kësaj qeverie. Ne nuk kërkojmë që të vim me dhunë dhe me protesta në qeverisë. Ne nuk duam qeverisë të Partisë Demokratike të vijë pas Ramës. Le të jetë një qeveri e Partisë Socialiste, le të jetë një kryeminist tjetër. Nuk ka asnjë problem për ne. Por një qeveri e cila do të
distancohet nga krimi, nga kriminalët, një qeveri e cila do të largohet nga grupi parlamentar. Njerëzit e përfshirë e lidhur me krimin dhe një qeveri e cila do ta çojë vendin në zgjedhje të parakoshme me një mandat të përcaktuar. Thash letjet kjo qeveri Partisë Socialiste ka plot socialistë ndeshëm, ka plot socialistë mirë. Ktu nuk janë për të bërë ndarjen e socialistëve, nuk bëjnë ndarjen këtu siç bën Edi Rama ndarjen veri jug. Nuk e kanë bërë këtë gjë dhe është e dukshme kjo gjë çka ka bërë, por po them që ka shumë socialistë të mirë, njerëz normal, qytetar, ministra aty brenda, shumë njerëz të mirë, të cilët mund të jenë pjesë e kësaj qeverie, mund të jenë kryeministër të kësaj qeverie, të cilët jo nuk e thash këtë gjë. Prandaj mund të ta sqaroj. Jo, ne nuk kërkojmë qeveri të Partisë Demokratike apo me njerëz të Partisë Demokratike. Ne kërkojmë një qeveri të Partisë Socialiste. Por me kryeministër të ndryshëm nga Edi Rama dhe kuptohet çdo njerëz i ndryshëm nga Edi Rama, çdo njerëz i ndryshëm nga Edi Rama, çdo njerëz i ndryshëm nga Edi Rama do jetë më shtetar se Edi Rama. Çdo socialist i ndryshëm nga Edi Rama do jetë më shtetar nga Edi Rama. Kuptohet duke përjashtuar këta njerëz që janë të lidhur me krimin dhe me drogën. Ne nuk e duam PS në pushtet, por ne si Parti Demokratike do të vimë në pushtet vetëm me zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Ne si Parti Demokratike dashur Toni nuk kërkojmë pushtet nga protesta dhe nga mosbindje. Por zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Por ne kërkojmë dhe do të vimë në pushtet vetëm me zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Kjo është Partia Demokratike. Po aja prugur, duke se dëgjuat. Jo, nuk me dëgjuat. Po e them pra, largimi e Tiranës, krijimi i qeverisë tjetër socialiste, me mandat të kufizuar, me mandat të kufizuar, po e them edhe një herë, që do ta çojë vendin në zgjedhje të parakoshme dhe që kjo qeveri socialiste, po e them edhe një herë, me njerëz socialist, me njerëz të cilët janë realisht ta çojnë vendin për mos ta çojnë vendin në zgjedhje parakoshme. Sigurisht pra Edi Rama, Fatmir Xhafaj, Taulant Balla, çajin ta gjithë ta tjerët s'mund të sigurisht duhet të largohen. Janë pjesë e problemit, janë pjesë e gjithçkaje që kanë ndodhur tani dhe sigurisht duhet të largohen. Pra për këtë arsye ne kërkojmë largimin e kësaj qeverie dhe zvendësimin e kësaj qeverie me qeveri tjetër që do ta çojë vendin në zgjedhje parakoshme. Mano, si pa kuptuar, në kemi shkuar ja 32 minuta bashkë në biset. Kjo dhe përmëri të ndë që je në gjenë, me gjenë, përmëri të ndë që je në gjenë, përmëri të ndë që je një emision. Por, nga një në Berisha dhe Krymalli janë për një linjë të ashpër, Basha duke që nuk është për një linjë të tjilë. A kemi dy rrymat, dy linja që shkojnë të opozites në kërkesa që kanë për majorancën, pra për rëzimin e këti pushteti, si që thoni ju? Tani, në Partinë Demokratike, nuk e di, po këto janë mendime, mund të ketë edhe 40-50 mendime. Kjo që po bëjmë sot është mendimi. Është mendimi po. Sikundër mendimi që ka dhe Berisha mendimin e vet, ka dhe Krymalli mendimin e vet. Unë besoj që kryetari Basha ka një sintoni të plot të mendimeve, të cilat rrihen në takimet që ne bëjmë, takimet e shpeshta që ne bëjmë me kryetarin. Në mbledhjet që ne kemi, pra po flas për kolegjin e kryetarëve fillimisht, por shpesh herë në kolegjin e kryetarëve kemi takimet kemi përbashkët me grupin e parlamentar të Partisë Demokratike, ku aty pranë kanë qenë dhe zoti Berisha, dhe zoti Berisha shpreh mendimin e vet. Është e këtij shumë korrekt dhe mendimin e vet për përballimin e kësaj situate. Sot un jam në të njëjtin linjë me atë që thot zoti Berisha, por sigurisht që është marr në konsiderat po e siguroj dhe nga zoti Basha, që ky njeri, ky kryeministër që është sot, nuk përballohet më me mjetet të deri tanishme siç është përballuar. Sepse kemi ezauruar gjithçka e dashur Toni. Dhe atë që ne na akuzonin, dhe atë që ne akuzonin për reformën drejtësi, kur ne thamë që drejtësia po shkon, nuk do të ketë reformë drejtësi, po do të ketë një drejtësi të kapur nga Edi Rama, do të ketë një drejtësi të emëruar nga Edi Rama. Do të ketë një prokurori të emëruar nga Edi Rama. Kjo sot po ndodh, pasi është emëruar prokurori përgjithshme, sot po emërojnë gjyqtarët që jep okejin Edi Rama dhe po largojnë gjyqtarët që jep okejin Edi Rama. Dhe gjithë kjo është nën petkun e asaj që themi po ikën gjyqtarë korruptuar me radhë. Çështja të korruptuar i dashur Tonin është shumë spekulative. Se çështja e korruptuar do të thotë që nëse një gjyqtar është i korruptuar, duhet të shkosh ta çosh situatën në prokurori, ta dënosh ky që është i korruptuar. Për sa kohë asi nga ta nuk është dënuar, unë nuk them se është i korruptuar. Kjo është propaganda e Edi Ramës. Këtu është propaganda e Edi Ramës për të zvendësuar, po them dhe njerë, njerëzit të cilët ai mendon se nuk i ka me qefin e vetë, dhe për të vendosur militant të e vetë se kjo është me keqe. Dhe unë jam për linjën që më mirë tjetë kjo drejtësi që ka qënë, se sa një drejtësi politike.
do ta shikoni se çdo ndodhin për drejtësi politike. Po edhe dje e drejtësia, drejtësia politike është tjetër gjë akuza dhe është tjetër gjë. Është tjetër gjë akuza, është tjetër gjë veprimi sot, po veprohet realisht me vendosjen dhe me heqjen dhe me presionin që u bën gjyqtarëve për të marrë vendimet që qeveria vendimet që ose mund të mbajë gjyqtarë që mund të kenë qenë 10 herë më keq se ata, po sot e kanë. Pra mos kalojmë në këtë gjë sepse ne nuk kemi të sferës së mundat, po them sot këtë gjë. Drejtësia sot po komandohet nga Edi Rama. Dhe po them ndonjëherë, një drejtësi të komanduar nga Edi Rama, pra ti sot s'ke prokurori, s'ke drejtësi, po kjo opozita çfarë do bëj? S'ke polici, ke kriminal, ke dhun, ke oligark, ke lektëpista, ke blerje votash. Atë për çfarë është opozita? Ka prova, zotë. Opozita për çfarë është? S'ka prova, po pse se dini ju çe kapin 147 milionë ju dha një personi? E dini ju këtë provë? Kjo është reform kjo. 147 milionë nga lekët tona. Zoti kryeministri shkoi edhe ai personi, një personi, 117 milion nga ora milion euro murtoni se s'ka ndodhur më parë këto, por si ka mundësi në 27 vjet si ka bërë njëri dhe po e bën ky njëri? Si ka mundësi më 117 milion shkon e jep një zotëri emigranti që un kam respekt për emigrant, kam qenë vet, po është i vetëm me një firmë, me një person 117 milion. Por si mund të marrë 117 milion një person pa punësuar? 110 milion ja jep një zonjë që ka vetëm një bar kafe në Berat. Por tani jemi korrekt. Çdo njeri nuk janë konsumuar, nuk janë konsumuar. Këto janë thënë, nuk janë thënë, por nuk janë konsumuar sepse këtu s'ka prokurori që të vepronte mbi këtë gjë. Këtu nuk ka prokuror, prandaj ndodh kjo gjë. Si mundet ju në një tender 4 apo 5 milion lekë të vjetra dhe të kërkohet ai që të kesh 5, 6 apo 7 punësuar. I dhën ke 110 milion lekë dhe ka një punësuar dhe një bar kafe në Berat. Këto tani sado që të dojmë të mbulojmë, sado që media e bler, media e kapur, gazetarët e kapur të duan të bëjnë sikur nuk ekzistojnë dhe sikur nuk janë, këto janë i dashur. Këto populli i di, thjesht këtu nuk ka një reagim, sepse këtu ka një impirje të madhe, sepse varfëria e njerëzve, varfëria e njerëzve, dhuna që ushtrohet nga njerëzve, largimi që bëhet njerëzve nga vendi, presioni që bëhet njerëzve, kriminali që shkon në derë, lekët e pista që shkojnë të blejnë, e kanë bërë këtë popull që të shofi vetëm brenda vetes së vet, vetëm brenda kornizës së vet, shtëpisë së vet dhe të thotë ç'mu duhet mua se çfarë po bëhet me atë. A e dini ju zot Tonin që jo më larg se dia partie e pa çfarë u bën në Ungari, e pa çfarë u bën në Ungari. Për 0,63 cent vendos një taks dhe ke 200 veta në rrugë. Ty sot po të mbyll televizionet, njerëzit sot do shkojnë të paguajnë tjetër mafje kjo. Do shkojnë të paguajnë të blejnë dekodera, sepse kalimin e sistemit. Lutem shumë. Të lutem. Kalimi ka qenë një kërkesë fort ka hyrë me bashkimin evropian. Një minutë. Kërkesat e bashkimit evropian janë kërkesat e bashkimit evropian. Kërkesat e qytetarëve ja ta mbaroj, po mos e kalon nuk. Po jo se kjo është. Po ti nuk e di çfarë do të thënë. Tani ju sot. Jo, një minutë. Ti nuk e di se çfarë do të thënë. Po unë po flas. Pra unë po them, kjo qeveri, meqense doni dhe ka kërkuar Bashkimi Evropian digitalizimin e rrad, dhe është e vërteta patjetër se Bashkimi Evropian ka kërkuar mos ketë drog, ka drog. Tani mos kalojmë aty se çfarë kërkon Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian ka kërkuar që të mos ketë largime të administratës civile të në pozë civil, po janë larguar. Bashkimi Evropian po tashi mos kalon me Bashkimin Evropian sepse vetë kjo pjesë e një propagande tjetër. Un po them ky rast do është kërkesë e Bashkimit Evropian. Kjo qeveri, qoftë qeveri e ndeshme dhe nuk është qeveri që do shkojnë të përfitojnë oligarkët, shkon dhe ju paguan dhe ju jep dekodera falas njerëzve sepse televizionet duhet ato të cilat nuk ka vend më dhe në Greqinë dhe ku do, është pjesë e qeverisë, mos i që nga pjesë, por ama, oritonin, ama varet nga qeveria, mos i që nga pjesë tjetër, tani këtë gjë ka ama, unë po të them, një qeveri e ndershme, një qeveri e ndershme, duhet që të shko njerëzve të apaguaj dhe të japi këtë gjë. Por, unë po them, qoftë dhe zëri juaj, edhe në Korçë ka ndodhur një diçka, kalimi nga sistem analog në sistem të digitalizuar. Në gjithë juglindjen ka ndodhur kjo. Në gjithë pjesën tjetër të Shqipërisë. Përse kërcejmë përpjet momentalisht kur Tirana dhe Durrësi kalojnë në një sistem nga analog në digital. Pra, pse ne në çotë duhet ta bëjmë këtë gjë? Duhet ta kemi bërë së pari kur kaloj edhe në juglindje të vendit. Kush tash skem? Sepse unë realisht punoj në një medie lokale dhe sinqerisht më vjen keq për median time lokale që ka 20 vjet që transmeton dhe është tepër korrekte me gjithçka ka marrë parashikim për të bërë. Atëherë, edhe ne vetë kemi vështirësinë, nuk dimë se ku të hyjmë, edhe për shkak të tarifave të larta. Ta kalojmë këtë gjë të lutem.
se ngatrojmë. Pyetja nuk ishte, pyetja dhe qëllimi, i asaj që thoni ju, nuk ishte të kaloj, apo jo digjitale. Po them dhe unë duhet të kaloj. Pyetja ka të bëjë me qeverin, pra me reagimin e popullit ndaj qeverisë. Ky është një shembull, po them, në një vend i rritet një taks zero, se këtu rrit një gjë. Se ne këtu kemi bërë urit uji, urit energjia, janë dhunuar njerëzit, janë futur në burg për 30.000 lekë. Ne kemi bërë denoncime me radhë. Nuk është shpirë, ka një lloj mos reagimi dhe një lloj frike dhe një lloj mpirjeje të ardhur nga kjo qeveri, sepse njëti parë, a e mbani mendje çka ka bërë kjo qeveri sapo erdhi? Filloi të prishte ndërtesa kudo, prishte godina kudo në emër të liçe me radh. A e mbani mendje që kjo do ishte lojrat e fatit? Sa i keni sot lojrat e fatit? A e dini që janë 6 fishuar lojrat e fatit sot, i ke në i ke para çdo shkolle, i ke para çdo deri me radh. Si bëri këtë gjë? Do t'i largojnë janarin e vitit që vjen. Ka erdhur me premtim tani, ka erdhur me premtim në 2013, sapo kam fituar zgjedhjet, tha në 1 janar të 2014-s, ju në gazetarët dy keni kronikat, do t'i largojmë gjitha. Sot jemi në shtator të 2018, nuk janë larguar. Tani po më thoni të largojë 18, do ta shkruaj këtë gjë. Pra 5 vjet vonesë të këtyre njerëzve, të lekë të këtyre njerëzve, të cilët ikin dhe për çfarë arsye? Sepse oligarkët që mbulojnë qeverinë me lekë që blejnë zgjedhjet, duhet i kenë këto në çdo cep të vendit. Tani, ajo që po themu është pikërisht kjo e dashur tonin. Nuk kishte mundësi kjo qeveri që pasi ti kaloj mos i çndot, po një qeveri që mendon për popullin, ato 5 milionë euro që fitojnë ata njerëz që do të shesin, do të jepte nga buxheti vetëm. Do të thëshë njerëzve na falësh po ndodh kjo, po ndodh për digitalizimin, siç po thoni ju, po ndodh që ju të keni më shumë informacion. O, nuk e kam thënë që ju të keni më shumë informacion për gjithçka që ndodh. Pjesën e dërgoj me falas po. Dhe si punë kësaj, ka që dhe punë energjisë. Kompensimi i energjisë urit, ka që dhe uja, çmimi ujit që është rritur, ka që gjithçka, çmimet, ti ke çmimet e shportësit janë rritur. Pra çdo gjë që ne të flasim, shikoj këtu ka aq bollëk, aq shumë gjëra për të folur, kjo opozitë. Të cilat i ka thënë sa që mbaroi koha e fjalëve dashur tonim. Atë jeni për veprime konkrete. Sot koha e veprave dhe thash edhe një herë, sot politika opozita në qoftë se do të isha unë, një nga, po them këshilluesit apo një nga njerëzit që mund të merresh një mendim, kjo opozitë nuk mund të shkojë më në parlament. Dhe ky njerëz që po e thot sot për 4 vjet që un kam qenë kryetari i Partisë Demokratike të Korçës dhe kam mundur, kam pas shansin ta çoj mendimin tim të njerëzve në kryetari Basha dhe në konferencën e kryetarëve që ne bëjmë, kam qenë gjithmonë kundër bojkotit të parlamentit, kundër mjeteve të ashpra, sot kam kuptuar që këto 5 vite nuk na çuan asgjë me këtë politikë që mendoja, ndoshta ky vend, këta njerëz, ky popull kërkon nga opozita më shumë veprim se sa fjalë. Dhe për këtë arsye them që sot duhet të ketë opozitë konkrete me vepra. Për mua sot ai vend në parlament s'duhet të kthehet asnjëherë asnjë deputet. Ky do të ishte qendrimi im. Dhe këtu pajtohem me qendrimin e Zotit Berisha, i cili thotë që duhet të ketë masa ekstreme në këtë moment. Më koha e pritjes, koha e mirëkuptimit, koha e njeriu të cili mund të ndryshojë dhe ndoshta mund të veri mend, nga ato që ka përfunduar për mendim. Zoti Manu, të lutem shkurt sepse ne kemi kaluar në ndofta ose në fakt kemi në maksimumin e limitit të kohës së programuar për emisionin Konak. Të lutem shkurt. Partia Socialiste ka një anë, por duhet të partia do të ngjë në krau tjetër kanë filluar të mendojnë për zgjedhjet lokale të vitit 2019. Nga ana e partisë Demokratike, të lutem shkurt, me lejo të bëj edhe ndoshta. Sa vitin? Në çfarë faze jemi? Ne tani në shtator jemi në fazën e riorganizimit të strukturës së Partisë Demokratike, të rizgjedhjes të strukturës së Partisë Demokratike. Është një proces i cili kemi bërë një emision bashkë, ka filluar në qershor, u ndërpret për arsye të situatave të ndryshme që ndodhen në parlament dhe fakteve të jashtëzakonshme që ndodhen. Do të rihapet përsëri. Besoj javës tjetër, fillim javës tjetër, do të jetë një proces që do vazhdojë deri nga në fund të tetorit dhe gjatë këtij procesi të riorganizimit do të hidhen dhe mendime nga baza e Partisë Demokratike për kandidatura. Për i këtyre kandidatëve, për Bashkinë e Korçës, mund tjetë Andrea Mano? Jo, Andrea Mano nuk do tjetë kandidat për Bashkinë e Korçës. A ka emrat të tjerë cilët ju i keni gati? Jo, nuk ka emrat të tjerë, mund thash dhe njerë që emrat do të dalin pas një procesi konsultimi me bazën e Partisë Demokratike. Në fakt në hije qoftë, ju si keni këto emra? Në që se temi kemi emrat, atëri do të thotë që procesi një vend është falës. Nëse po sa ka emra, nuk ka emra, unë si kryetari i Partisë Demokratike më kanë takuar shpesh shumë njerëz, ka shpërur dëshirën e tyre për të konkuruar. Kjo është dëshirë personale. Por thënë një herë ne do të hapim procesin e konsultimit të bazë, të dëgjimit të bazës,
dhe pas asaj do të ketë një procedurë e cila do të jetë transparente dhe do të jetë një procedurë ndryshe ndoshta nga ato të tjera për të zgjedhur personin më të mirë që të përfaqëson më mirë Partinë Demokratike, që unë besoj duhet të ketë e para në momentet e këtij krimi, të kësaj dhune, të kësaj situate të vështirë, duhet të jetë një njerëz i cili duhet të jetë një qytetar me vlera më të mira, të mundshme, i promovuar me një kulturë të lartë dhe me edhe një person me integritet në shoqëri. Atje. Vetëm kjo, besoj unë, do të jetë mënyra që do t'i përballemi, do mund të përballemi me këtë situatë që është krijuar. Të lutem, shkurt, doan edhe për gjëja jote. Mund të jetë nga emrat që janë në pavën e madhe të politikës lokale dhe jo vetëm, apo nuk përsa funksia që një prej emrave që mund të jetë kandidati i mundshëm i Partisë Politike për Bashkinë e Korçës mund të jetë që mund pi nga shoqëria civile, por megjithatë veti dhe vlerat që thatë ju është pak ofish. Nuk e përjashtoni mundësinë që mund vinë edhe jashtë strukturave? Po sigurisht që mund vinë jashtë strukturave. Thashë njëherë, aleanca që ne po mundohemi të ndërtojmë, është një aleancë e cila nuk përmbledh dhe nuk përfshin vetëm Partinë Demokratike. Ne të kërkojmë të bëjmë një aleancë më të gjerë. Do të ketë një aleancë me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Po çka kandidati s'mund të jetë kjo forcë? Vendos aleanca. Po vendos aleanca sigurisht që do të thotë që aleati të jetë gjerë. Pastaj, se nga do jetë kandidati, këto janë vendimarrje që bëhen në pas të marrëveshjes, e cila do të nënshkruhet me Lëvizjen Socialiste për Integrim, por dhe më gjerë. Pra ne këtë radhë kërkojmë me vetëm mënyrë për të mundur këtë pushtet, këtë klim, veç asaj që më thashë që duhet të kemi një qeveri tjetër që ta që i vëmë në zgjedhje, sepse me Edi Ramën, kryeministin, unë gjithmonë jam skeptik se sa do të jenë në zgjedhjet lokale të ndeshme, të lira të ndeshme, pra veç kësaj, ne do të kërkojmë që të bëjmë një aleancë me qytetarët dhe sigurisht që mund të ketë kandidatura apo njerëz dhe nga shoqëria civile të cilët mund të shprehin dëshirën e tyre dhe me strukturat e Partisë Demokratike, sepse sigurisht që do të jenë njerëz të pranuar nga strukturat e Partisë Demokratike si forca kryesore që do të japin peshën e vetën të zgjedhjes. Ne nuk mbyllim derën as kujt, nuk përjashtojmë as kënd dhe ftojmë gjithkënd i cili do që të kontribuojë kundër kësaj situatë, kundër kësaj qeverie për të qenë pjesë e zgjedhjeve të cilat tash dënjer mund të ketë zgjedhje bashkiake, por mund të ketë edhe zgjedhje përgjithshme së bashku me zgjedhje bashkiake. Zoti Banon, në fund, të lutem sa më shkurt, a e përjashtoni mundësinë që një kandidat i tillë mund të jetë një korçar intelektual me formimin maksimal intelektual që mund vinë nga diaspora? Nuk përjashtoj asnjë mundësi. Nuk përjashtoj asnjë mundësi. Gjithçka është e hapur dhe ne jemi të hapur për çdo që do të bëjë aleancë me ne kundër kësaj qeverie për të bashkuar me ne. Zoti Manu, faleminderit që ishe në Konak. Faleminderit shumë. Dhe më vjen shumë mirë që emisioni Konak ka filluar edicionin e ri pikërisht me ju si kryetari i Partisë Demokratike të Rrezikut. Faleminderit shumë edhe ju për vlerësimin dhe për hapësirën që jepni opozitës. Të falenderoj pafund. Këtu pra kemi përfunduar këtë emision të parë në edicionin e ri në televizionin Sot 7, pra emisionin Konak. Ishte i ftuar kryetari i Partisë Demokratike të Rrezikut të Korçës zoti Andrea Manu. Ka qenë një bisedë e zjarrt, kam përshtypjen e nxehtë, sepse ti dhe politika duke filluar nga ky muaj shtator i vitit 2018. Nga unë Toni Prodhu, kalofshi mirë dhe mirëseçimi në Konak të tjerë.